Bismillahirrahmanirrahim. Allahun e falenderojmë për shëndetjet, lëvdatat të dërguarit të fundit, Muhammedit alayhi salatu wassalam, ja dërgojmë familjes së tij, shokëve të tij dhe të gjithë atyre të cilët ecin rrugës së tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Sonte do të jemi së bashku me rregullat e shkurzimit. Edhe shkurzimi ka rregullat e veta, madje nuk ka çështje. Në këtë fe, vetëm se Allahu ka caktuar rregulla. Herë më tej, më shumë, herë më pak. Herë rregulla të përgjithshme, herë rregulla në detaje. Vashësisht se sa lejon rrethonat në përmendërhyet. E përderisa shkurzimi është përfundim ose rënim i një ndërtese të madhe që quhet familje ose jetë bashkëtorë, atëherë normal që kjo duhet bëhet me rregulla. Kur rënojmë ndonjë ndërtesë, ndonjë shtëpi, a fillojmë me rënu qysh në teket, ose kush mund, apo duhet me orë njeri, me bo planin, se qysh me rëdzu, qysh me rënu, dhe qysh me bo këtë që sa më pak pasoja, ose pa pasoja fare me ndodhke. E kështu është edhe shkurzimi. Sepse, kur ndohën dy personat të cilët kanë qenë shumë të afërt me zvete, kanë ndohë të gjitha sekretet bashkarisht. Do më një kanë postë për bashkë. Tashtë, kur ndojnë jetën, normal që kjo ndarje len pasoja. Dhe si cële prej bashkërve pëson goditje varësisht se si e përjetën ndarjen. E për të mos qenë ndarja me shumë pasoja, edhe me problemet më dhoja, atëherë Allahu i lartësuar kanë ndërhy me disa regula të cilat i kontribuojnë që kësoj ndarje që tjetë sa më elit dhe sa më pak pasoja. Me që, para kësoj, Allahu i lartësuar në sjelli disa opcione dhe disa mundësi tjera për të mësartë të shkurzimi. Mirë, nuk bënën punë, nuk dhezën gjitha ato opcione, atëherë shkurzimi, ja pra, edhe shkurzimin duhet të bëjmë me regula. Sepse fundja, pavarësisht se qëfar probleme, qëfar mos marveshje kanë, dy bashkëshortë me zveti, të përnë prapë se cili e ka nderin e vetë, se cili e ka krenarin e vetë, se cili e ka jetën e vetë dhe të vazhdej jetën e vetë, e kështu që nuk lejuhet me dëmtu as njërë. Nuk lejuhet me dëmtu as njëri as njërin. Nuk arritën me vazhdu bashkë, nuk arritën mirë kuptim deri në fund, edhe deri të ndarja, mirë po, edhe ndarja duhet të bëhet me regula, dhe me norma të cilat e ruin karakterin dhe e ruin krenarin e se cilat prej bashkërve. Kur jemi të regullat, do të përmendim regullat shkurtimisht, se vashtu nuk ka shumë regulla mirë, po janë të rëndësishme. Po para se të flasim për regullat, është një qështje shumë rëndësi. Ajo është që tek ne, tek mosa e gjërë nështë adhë është e panjohur, i thënë në fejën tonë, edhe në shëriatin tënë, i thëjnë dhurata martesore, ose pagesa martesore. Do në dashtu i dhurat, dashtu i pages, aja është obligative. Kur një burë edhe një grua martohen me zveti, dhe thëtë burri e ka obligim që tja bëj një dhurat. Për i themi dhurat, sepse nuk kemi ndoshta shpreje tjetër, sepse dhurata është vullnetare, mirë po, kjo dhurata martesore nuk është vullnetare, është obligative. E ka obligim që burri tja bëj dhurat gruas diçka që ajo kërkon. Të më thonë është e drejtë e saj të kërkoj. Qëfar kërkon? Të më thonë të kërkon diçka, ose të kërkon para, ose të kërkon diçka me vlerë që nëjësër, nëse e nxjerrë në treg, ajo shitet dhe ka vlerën. Dhe në kohën e pejgamberit alayhi salatu wassalam, mund ke quhet meher, në kohën e pejgamberit alayhi salatu wassalam, kishte forma të ndryshme. Për shembull, disa prej grave kërkonin unazë të arit. Disa burra i dhuronin grave të tyre kur martoheshin ndo një kopsht me hurma. E kopshti me hurma konsideroja në atë kohë pasuri, si kur se sot me thonë me një biznes. Disa i dhuronin një deve, dhe ma varsisht prej gjendjes ekonomike të burrit, po edhe rrethonave që kanë egzistuate. Që do të tëtë se nuk është meri, kjo dhurota martesurë, nuk është diçka e thjeshtë. Mirë po është serioze. Sepse kjo do t'i duhe i femrës, gruas, në rast të ndarjes, do t'i duhe, edhe do t'i një bëjiti. Do anë kjo është pra, merit ose dhurata martesore të cilin e kërkon vajza kur kryhet akti martesor. Në momentin kur kryhet akti i martesës, vajza e cila po e ban aktin martesor me djalin, i kërkon dhuratën martesore, varësisht se çfarë ajo
ka dëshirë dhe çfarë kërkon, po normal që a e pranën tash edhe djali se ka mundësi që nga një herë që kjo dhurat më u bë shkak edhe mos më ndodh martesa. Domthonë kërkon diçka shumë të madhe dhe ky nuk është në gjendje me afru edhe nuk realizohet martesa. Mirë, po këto janë raste të rralla. Kjo gjithashtu nuk duhet kuptohet sikurse pagesë ose shitje njeriu, nuk është absolutisht qëllimi këtu, mirë po qëllimi është me vlerësu personin të cilin po e sjell në jetën tonë, domthonë po e merr vajzën të gatshme, të edukuar, të shkolluar, të rritur, gjithë ajo lodhje, gjithë ajo mund që është bërë për to, po e merr të gatshme, atëherë duhet të japësh edhe ti diçka. Pastaj, këtë që e jep ti, siç e përmendëm më herët, do t'i duhej gruas në ndërkohë, nëse mbetet pa burr, nëse i vdes burri, ose nëse ndahet prej burrit, ose në situata të ndryshme, do t'i duhej kjo dhuratë martesore. Mirë, kur vini të shkurëzimi, nëse shkurëzimin e inicion burri, atëherë dhurata martesore i mbetet gruas. Do të burri është ai i cili shkurëzon, edhe ndon gruan, kjo dhuratë martesore i takon gruas, edhe gruaja e merr. Këtu tek ne maharët, nuk ka qenë shumë e njohur kjo, mirë po, më tepër është përkthy në ari edhe në stolit e gruas që i enble. Onë qofshin ato zinxhirë të arit, qofshin lira, ato çado që t'jenë, onë këto zakonisht janë ble në emër të saj, dhuratës martesore. Që do të thotë se nëse burri është ai që e kërkon darje dhe e bën darjen, dhurata martesore i mbetet gruas. Mirë, nëse gruaja e kërkon shkurëzimin, atëherë kjo dhuratë duhet gruaja t'ia kthejë burrit. Për arsye se, këtë rast kjo kërkon shkurëzimin, ndërsa burri është ai i cili nuk po e don shkurëzimin, nuk është për shkurëzim, mirë po ai po dëmtohet këtë rast. E tash, kjo dhurata martesore sillet edhe të herë të njëri bashkëshort, herë të tjetri varësisht se cili e inicion, edhe cili e bën shkurëzimin edhe e kërkon shkurëzimin. Shtoja kësaj, elementin tjetër që e kemi përmend vazhdimisht dhe duhet ta përmendim, sepse është e rëndësishëm që shkurëzimi pa arsye nuk lejohet. Vetëm se nuk e di, jam bo monoton, jam lodh, nuk po më pëlqen më jeta, nuk po më duket më personi i jetës, edhe po ndomi. Do të thonë, këtu janë arsye banale. Si janë arsye hiç, mirë po nuk lejohet shkurëzimi pa pas arsye, prej arsyeve të cilat e kemi përmend në emisionin e kaluar. Mirë. Ndarjen ose shkurëzimin fillimisht Allahu i lartësuar e ka caktuar 3 herë. Doni i ka dhënë 3 mundësi burrit që nëse e shkurëzon gruan herën e parë me e kthy vendimin, nëse e shkurëzon herën e dytë me e kthy vendimin, nëse e shkurëzon herën e tretë më nuk ka mundësi me kthy atë vendim. Sepse ka mundësi njeriu me gabu herën e parë ose me qenë i ngotshëm. Ose me i pa pasuet e vendimit shkurëzimit. Për shembull, shkurëzon edhe mas një kohë, qetësohet, relaksohet, e shet që ka qenë i ngutshëm, me qenë që ka pas alternativa tjera, ka pas mundësi tjera, atëherë kthen vendimin. Mirë. Nëse i ndodh prapë edhe herën e dytë me gabu kështu, prapë Allah e ka dhënë mundësinë që me rikthy vendimin. Nëse i ndodh edhe herën e tretë, s'ka mundësi 3 herë me gabu. Domthonë, nuk i pranohet gabimi 3 herë, është fjalë. E për ata Allah i lartësuar, thot at-talaqu marratan fa imsakum bima'ruf aw tasrim bi ihsan. Allahu thot e ka saktuar që shkurërzimi pas të cilit lejohet mori bashku çifti bashkëshortor që është shkurëzu është 2 herë. Domthon herën e parë shkurëzimin e parë pas ti lejohet mori bashku. Shkurëzimin e dytë lejohet mori bashku. Mirë, nëse ndodhi treti s'ka pastaj. E thot Allahu i lartësuar gjatë çtyre dy mundësive që bëti jep Allahu. Tash ose mboje gruan çu duhet, jeto me to që shduhet, ose shkurëzoje që shduhet. Ose moje me burni, ose shkurëzoje me burni. Kjo, për faktin të ndëruar, se në kohën para islamit, shkurëzimi ka qenë plotësisht e drejtë e burit, ekskluzive e drejtë e burit. Gruaja s'ka pas të drejtë në asnjë formë kërku shkurëzimin. E tash burri e ka përdor këtë drejtë dhe e ka shkurzu me 10 herë, me 100 herë. Do mos herë ka dasht, e ka shkurzu. Bele ka posë raste, kur burri i thot grosët, i thot, unë e kështu gjatë gjithë jetës, herë të shkurzoj, herë të kthej, herë shkurzoj, herë të kthej, që mos më martu me asken edhe mos me boj jetas me muaj. E Allah i lartësuar se ka dhonë këtë mundësi, dikujt me rinu i to. Mirë, ja ka dhonë të i mundësi. Mundësin e parë mundet me gabu e rikëthen, mundësin e dytë mundet me gabu e rikëthen, tretën s'ka ma. Nuk ka luj këtu. Nuk ka luj. E kështu që, kjo të regon qartë se Allahu i lartësuar edhe për kundër që ja dha mundësin e shkurëzimit bashkëshortë, prap ja dha një mundësi tjetër, mundësin e rikëthimit.
Edhe tash, pas shkurëzimit është koha e pritjes, kur femra, gruja e cila ndodhet prej burrit, duhet të pres. Tash gjatë kësaj kohës së pritjes, burri ka drejt me rikthy vendimin e tij, më thon, pra, po e vazhdojmë jetën. Sikurse kjo grua nuk ka të drejtë mu martu me asnjë burr tjetër përderisa është në kohën e pritjes. Mirë. E nëse e kërkon gruaja shkurëzimin, atëherë nëse gruaja e kërkon shkurëzimin, konsiderohet shkurëzim përfundimtar, mirë, po kanë të drejtë këta me iniciu më një martesë të re. Do thotë me bo martesën me kushte të reja, me rregulla të reja, sikurse martohen për herë të parë. Mirë, po jo me rikthy martesën e hershme. Do më nëse gruaja e kërkon shkurëzimin. Do thotë duhet me dëshmitar të ri, duhet me pëlqim të prindit edhe një herë, duhet me pëlqimin e dy bashkëshortëve, po edhe me meher të ri, me adhuratën martesore të ri. Do më thonë gjithçka sikurse niset prej fillimit, nëse e kërkon gruaja shkurëzimin edhe ndodh shkurëzimi me nicimin e saj. Dorsa nëse burri e bën shkurëzimin, e kanë mundësinë me rikthy martesën e vjetër, domthonë pa dëshmitar, pa meher, pa dhuratë martesore, me ato rregulla që e kanë pas kurorën e parë. Mirë. Atëherë, gjithashtu shkurëzimi e ka kohën e vetë. Por nuk është që kur ti tej këtë burrit, mu me nda gruan. Absolutisht. Domthonë kjo për faktin se Allahu i lartësuar e ka ngushtuar dhe kohën e veprimit me shkurëzim burrit. Njërë që, dhe fam, sa ma ngusht me ja propunin, sa ma pak hapsir me ilan për shkurëzim. E ajo që lejohet në shkurëzim, është që shkurëzimi me ndodhë në kohën sa gruaja është e pastër nga cikli menstrual, ose cikli mujor. Në këtë pastërim, me qenë që burri nuk ka pas kontakt intim me gruan. Edhe, gjithashtu i lejohet edhe duke qenë gruaja shtatzon. Do të thonë në kohën kur më së tepërmi i duhet i nevojitet burrit gruaja dhe më së tepërmi kur burri joshet për gruan e tij dhe ka nevojë për të, Allahu i lartësuar çdo mundësi ja kalon që me shkurzu. Do të thonë që nuk e ka lehtë me marr vendimin e shkurzimit. Dhe pikërisht për këtë arsye Allahu po ja ngushton kohën kur mundet me realizu shkurëzimin. Që do të thotë se nëse e kthejmë tash nga ona e kundërt, nuk lejohet që burri me shkurëzu gruan e tij duke qenë në cikël mujor. S'lejohet. O nëse e bën këto bën gjuna tek Allah. Bën gjuna, bën haram. Tani ai llogaritë shkurëzim apo nuk i llogaritet, kjo është çështje tjetër që diskutohet te dietar, mirë, por nuk lejohet. Nuk lejohet me shkurëzu gruan edhe nëse nuk është në cikël, është në kohën e pastrimit, mirë po nëse ka pas kontaktin te me to, nuk lejohet. Nuk i lejohet me shkurëzu gruan në kohën e lehonis pas lindjes. Që do të thotë se sa më ngusht kohën për shkurëzim që e ka burri, të thonë aq më vogël të jetë mundësia e shkurëzimit. Nëse burri e shkurëzon gruan në çdo kohë të cilat i përmendëm që konsiderohen kohë të ndaluar, atëherë ai bën mëkat. Bën gjuna tek Allahu i lartësuar. Dhe tash ai llogaritet shkurëzim apo nuk e llogaritet, thonë harrat që kjo është çështje tjetër. Kret kjo, çka na jep? Ose çfarë mesazhi për çan përmes kësaj Allahu i lartësuar? Përmes kësaj për çan mesazh Allahu i lartësuar sepse njeriu burri bashkëshort para se të marr vendimin e shkurëzimit duhet mendoj mirë. Do të mendoj mirë. Thonë, Allahu i lartësuar mi ka dhonë dy mundësi, shkurëzimit edhe të rikthimit të aktit martesor të vjetër. Pastaj ma ka ngushtu kohën kur mundem me shkurëzu gruan. Thonë, kretë kështu sikur vëdonë Allahu i lartësuar me më thonë, mos u ndoni, bre. Mos u ndoni. Mos u shkurëzani. Mirë po, nëse i ka orë situata deri në atë pikë që s'ka mundësi me vazhdu, atëherë po, mirë po duhet me i rujt këto ko, nëse dënë dikush me shkurëzu gruën e ti, si pas regula vetare dhe mësë me qenë gjuna qartë e kallaj lartësuar, janë pikrisht këto ko, kur mësë të tepër mi njeri ju, më burri ka nevoj për gruën e ti, joshet me tepër për të, dhe e ndin nevojën për qenë afër saj dhe pransaj. Që do të thotë një kosisht e ka problem, e ka më të shtirë me shkurëzu gruën këto ko, se sa në kohë tjera të ndaluara. Gjithashtu nuk i lejohet me shkurëzu më tepër se një herë në një të një ku. Sigurisht
ka qenë adeti më hershëm, tradite më hershme, po edhe sot e përdorin disa popuj, edhe e shkurëzon gruën 3 herë në të njëjtin, vend. Edhe i thot gruas të kam shkurëzu 3 herë. Domthon, nuk po ja jep, po ja hum këtu mundësitë që me rikthy gruën pas shkurëzimit të parë dhe dytit, edhe sikur po don më thon, unë po duam të përfundoj me tyje sa më shpejt, edhe 3 herë po të shkurëzoj për një herë. Kjo nuk lejohet. Ta më thon, e ka mundësinë me shfrytzu një shkurëzim. E shkurëzune, ose e ndame, ose po ndame, ose shkote familja jote, sepse ma nuk jemi burë e gru, barësisht, prej shprejeve që i përdur, mirë po njëherë, në kohën e pastrimit, do më një në kohën e cikë, në kohën e pastrimit me cilë nuk ka pos kontaktim e në tim me ta, ose në kohën kur gruja është shtatzan. Do, sepse shtatzania është joshje e madhe për burën. Do, me humbë gruën, me humbë dhe fëmijën. E kështu që shumë nalët dhe mendon, dhe me ndonë mirë, buri para se me shkurzu gruën kërë shtatë zonë, para se me shkurzu gruën në ato kohë të cilat ka nevojë më së tepërmi për të. Këto pra janë disa prej regullave, ose me thonë regullat kryesore të shkurzimit, se si duhet të ndodhë shkurzimi, kur duhet të ndodhë shkurzimi, e që nuk është mirë të ndodhë ai asniherë. Vetëm se atëherë kur mbyllën të gjitha rrugët, ose kur ndodhemi në rrug pa dalje, kërkojmë në rrug dalje tjetër.